e gjithë territori i bashkisë nuk ka asnjë lloj bllokimi, ka pas vetëm disa shemje mure shansore në disa lagje të që lidhin fshatrat me bashkinë Librasht, ndërsa pjesa tjetër është në rregull. Kemi një rreshtje dheu në fshatin policë ku jemi nisur për të shkuar tashmë për ta verifikuar në vend. Kemi komunikuar me drejtorinë e përgjithshme të emergjencave civile. Situata është në kontroll. Sigurisht shqipuret janë shumë të mëdha. Në këtë vend ku jemi në fakt para se të bëshë investimi, ky ishte një territor i lumit shkumbin që merrte sa herë binte shi, por siç e shihni edhe vet, pavarësisht shqipurëve shumë të mëdha, situata është gjithashtu nën kontroll.